Generatori, Erion Velia, pse si bën padi Monika Kryemadhi për kallëzim të rreth. Korreksi politike. I generatori i Tiranës, ofshori i Tiranës. Tani po tundje flamurin e korreksisë. Nëse do bësh zhurmusin. Po jo mos zhurmus, ke gjysor duhet fal. Duhet mbaj fjalim. Po ti për mua do flasësh, se do flasësh ti për mua. Po jo mor dispo fjalim. Unë kam marrë për foli çështje. Unë kam marrë për foli çështje. Tani po mbani fjalim që e kemi konsumuar. Ej, zotrin, nëse ti ka një analist. Do flasë si janë. Po që kemur se si të kam arvon, që bëjë ty si kam arvon. Nuk të konsideroj fare ty se kam punën me Erion Velia i nu. Po vazhdojmë me këtë dushti. Nuk ka thirë fevziu se s'kam arë për ty. Tani mos bëjë shumë musim pusho. Nuk ka thirë fevziu dhe po fletë për i gjithë jashtë teme.